Qeni besnik, udhëtoi për 27 ditë që të kthehej te Zoti. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një qenë u bë shumë i famshëm sepse ju iku pronarëve të tij të rinj dhe eci 40 milje për t'u kthyer te familja prej të cilës ishte shkëputur një moment dhe kishte humbur. Kooper, një retri e ver, ishte zhdukur për 27 ditë ndërsa ai ecte 40 milje në veri nga Dunganon, County Tyrone, në Tobermore dhe kërkonte shtëpinë e dikurshme. Shoqata Charity Lost Paws nga Irlanda e Veriut pretendoi se instinkti i qenit e udhëhoqi atë në shtëpi dhe ai e bëri udhëtimin 40 milje në përpyje dhe rrugë kryesore gjatë natës pa ndihmën e njerëzve. Por pronari i ri i qenit Nigel Fleming, një fotograf nga Dunganon, tha se ai nuk mund të besonte që Cooper ishte tani në shtëpi pasi ai u zhduk në një çast në fillim të prillit.